Get a call, give me a swim. Let's go in. Come on, Mohammed. Dirikama! I themi në një nga këndet më të trishtuara të botës sotme, në fakt në Palestinë, konflikti dhe është mbetet i hapur që në vjeshtën, më themi, të vitit kaluar, kur patëm atë sulmin e Hamasit, i cili gjeti pa përgatitur ushtrinë kufitare izraelite, korri një sukses, në thojza, relativ, por se dhe tani numri viktimave civile dhe jo vetëm, kanë kaluar 38.000 si në basë prologarive që bëjnë autoritetet e Kombeve të Bashkuara. Thënë kjo, fakti që u morën me këtë konflikt të hapur që shpak kush meret në Europë, sepse më shumë meret Al Jazeera, meret në vëndet arabe, kërësisht është në headline të përhershëm, fakti që kemi patu një kundësulm të Hamasit me raketa dhe ndoshta dhe involvimin e forcave Hezbollah që janë në Liban, pra që do të thotë, pra ata që nuk janë shumë të mëndshëm në gjeopolitikë dhe në situatën ndërkombëtare, një zgjerim të mëtejshëm të aktorëve në luftë, në këtë betejë, që do të thotë një plagë e hapur, një bombë mesatë, e cila mund të përfshi gjithmonë në të e për shtete, dhe, si që dhe është frika kërësore, duke pa dy konflikte tjetër të hapur në Ukrajinë, këto dy konflikte mund të përbashkohen në vijat e forcës interesave gjeopolitike. Asepse Rusia ka shumë interese në atë zonë, Kina ka interese në atë zonë të reja, si ka pas asë njëherë, pra mund kemi një përplasit titanësh në një hapsirë shketire, e cila mund tjetë dhe nga ullurimat në mbatë vojtës njëzore. Gogje, si e shef të reagim të Hamasit dhe të Hezbollahëve? Hezbollahu nuk ka ndryshuar reagimin e tij, pra këtë goditje me raketa të ndryshme ka pasur prej fillimit luftimeve që para 8 muajve kundër objektivave izraelite në veri të Izraelit. Nuk ka bërë ndryshim, kjo ka treguar që Izraeli ka sulmuar Tel Avivin më. Tel Avivi ka fluturuar raketat mbi Tel Aviv. E ka sulmuar edhe më përpara. Tel Avivin e ka sulmuar edhe më përpara, pra nuk është hera e parë që mënon. Kurse reagimi i Hamasit vjen në atë momentin që mendoi, pra kishte deklaruar Netanyahu se neve e kemi shkatarruar pothuajse Hamasin, pra nga 20 batalione i kemi nga 24 batalione vetëm 4 i kanë mbetur. Kjo tregoi që nuk është e vërtet deklaratat e Netanyahu, pasi ai është në vështirësi të mëdha politike të brendshme, por edhe të jashtme. Dhe reagimi i Hamasit në këtë mënyrë tregoi që Hamasi vazhdon të jetë një organizatë e fuqishme luftarake çlirimtare, pasi kjo luftë 8 mujore dhe kjo vërmtari e ushtrisë izraelite në këtë mënyrë, duke vrarë civil në mënyrë të padiskriminuare, ka kthyer Hamasin nga një organizatë terroriste në një organizatë çlirimtare tashmë. Totalisht dhe po flasim për kushtet e vetmbrojtjes. Okej. Kurse kjo është analizë që ka dhe provokacion brenda, sepse ka treguar që edhe Izraeli ka dështuar në luftën e saj për të ndaluar armatosjen e Hezbollahut nga Irani, për arsye se ka nisur prej vitit 2012 një luftë për të goditur të gjitha linjat dhe rrugët e kalimit të armatimit të Iranit nëpërmjet Sirisë për forcat e Hezbollah për të gjitha llojet e raketave. Ndërkohë, raketat e përdorura më së fundi, edhe ato që përdorën javën e shkoi, ishin raketat më të fundit iraniane që tregojnë që nuk kanë mundur ta ndalojnë fare këtë. Pra trafiku vazhdon, viktima më e madhe janë civilët. Absolutisht. Civilët, Osmani, që kemi juaj. Por në fakt është ajo që ju e thatë në insert, është marrë një vendim strategjik me sa duket nga boshti i rezistencës me gjithë aktorët brenda, qoftë me Hamasin, qoftë me Hezbollahët, sot ka patur një super ofensiv edhe nga Huthët, nga grupi Ansarullah në Jemen,
ka goditur në dy vende, ka goditur në Oqeanin Indian një anije amerikane dhe një izraelite dhe ka goditur dy luftanije amerikane në detin e Kuq sot. Ajo që bën përshtypje sot në këtë eskalim përveç Hezbollahve dhe Hamasit, vjen që gjithë aksi është imobilizuar sigurisht për arsye të një mobilizimi gjeopolitik të cilin ne kemi folur bashkarisht në këtë studio apo dhe në studiot e tjera dhe kemi thënë që në momentin që Hamasi do të jetë pranë goditjes apo pranë eliminimit në pamje të parë, pra në dimensionin e tij ushtarak, do të fillojë menjëherë ndërhyrja qoftë nga Kina, qoftë nga Rusia, qoftë nga Irani për ta aktivizuar, për të mos e lënë rahat jo vetëm lindjen e mesme, por për të ngatërruar gjithashtu dhe për të tërhequr Shtetet e Bashkuara të Amerikës në sa më shumë këneta dhe në sa më shumë baltra dhe për ta hutuar atë ndërmjet frontit lindjes mesme, frontit të detit Kinës jugut dhe detit Kinës jugut dhe frontit të Ukrainës dhe kemi një eskalim shumë të rëndësishëm. Kemi dhe disa deklarata surprizë të këtyre 48 orëve të fundit për njohjen e Shtetit Palestinës. Ka dhe një deklaratë, ka dhe një eskalim shumë i rëndësishëm. Kjo ishte e pabesueshme deri para pak kohë më parë. Po, e ka njohur Spanja, Irlanda dhe Norvegjia, kanë qenë njohjet më të fundit, kanë ardhur njohjet e tyre për arsye se do thotë kjo Spanja. Ajo do thotë shumë, do thotë që çfarë fronti perëndimor pro Izraelit? Jo, nuk është përçarje e frontit perëndimor në tërsinë e tij, kanë ndarje, kanë dasi të forta, ka një mobilizim të elitave brenda perëndimit, qoftë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë nëpër universitetet e Amerikës, qoftë nëpër universitetet e Bashkimit Evropian, ku po flitet dhe po diskutohet çështja e moralit të vlerave të qytetërimit perëndimor. Sot jemi në një botë ku bombardimet shihen, vrasja civile, vrasja dhe ndërhyrja disproporcionale e Izraelit tashmë është e qartë për gjithë botën, por ajo që është shumë më rëndësishme se sa këto zhej është një zhvillim tepër i rrezikshëm që ka ndodhur në orët e fundit sot, që është hapja e frontit të Egjiptit, pra. Është vrarë sot, është ekzekutuar një ushtar egjiptian nga ushtarët izraelit dhe kjo e rrezikon situatën ta eskaloj ku e gjithë bota sigurisht sheh me frikë të madhe dhe sheh me drojë të madhe, sheh e tensionuar prishjen e marrëveshjes së Camp Davidit të famshmen ndërmjet Jimmy Carterit, Anwar Sadatit dhe Menachem Begin. Mund të themi që një vrasje e prish këtë. Jo, flas është prishur në kuptimin hera e parë që ka një vrasje të një ushtari. Në shtator të vitit që shkoi, një polic egjiptian vrau tre polic izraelit në pikën kufitare, pra nuk është se solli në gjë. Ajo ka ndodhur për herë, pra midis tyre kjo është normale. Nuk ka ndodhur normale, po është normale, po ndodhur për herë në Rafah tani në kontekstin gjeopolitik në cilin ndodhemi, konsiderohet një acarim i fort me frontin e Egjiptit, për arsye se Egjipti don të marrë një rol më të madh, pra është Egjipti është rrecur, Egjipti është rrecur në këtë moment. Egjipti totalisht është rrecur. Egjipti është komplet gjatë gjithë kohës në menaxhimin e diskutimeve ndërmjet CIA-s, Mossadit, Katarit dhe Hamasit. Pra ka qenë lojtar kyç. Vazhdon të dëgjojmë, ta fusim në këtë bisedë Kolonel Tocin. Kolonel, si e gjykon? Unë do të ndaja në tre pjesë komentin tim. E para, reaktivizimi ose kundërpërgjigja e Hamasit nuk është një lajm i mirë për Izraelin. Kjo të tregon që Hamasi është akoma aktiv, biles edhe në pjesën veriore të Gazës, që do të thotë që Izraeli nuk e ka bërë detyrat mirë, pra duhet të jetë më i kujdesshëm në lidhje kur thotë që e ka mazgjesuar Hamasin. E dyta, kemi të bëjmë me Netanyahu, i cili ka një problem të brendshëm konfliktual me një pjesë tjetër të koalicionit qeverisës, që e kanë dhënë atë përpara përgjegjësive, dhe kanë komentuar që nëse nuk vepron tani, kjo është kundra interesave kombëtare të Izraelit. Dhe treta, ka një numër vendesh ku flitet dhe Egjipti, unë nuk mendoj që vrasja e policit do të krijojë një problem ndërmjet Izraelit dhe Egjiptit. Në fakt është ushtar, është pak më rënd se policia. Policia ushtare s'ka rëndësi, por unë do të thosha që Egjipti, Arabia Saudite dhe Jordania dhe një numër vendesh të tjerë janë në grupin që kërkojnë që luftimet në Gaza të ndalojnë menjëherë dhe të arrihet një paqe e qëndrueshme dhe një marrëveshje përfundimtare në krijimin e dy shteteve. Qartë. Do të thënë, edhe unë fakt kisha të njëjtë ndaj me të njëjtë opinion, megjithëse në vizimin që bëri Osmani më duk shumë interesant. Egjipti që mbas humbjes së disa luftrave me Izraelin, shef që paqja është më fitim pruse,
për Egjiptin se sa pallafaqimi me një teknologjinë dhe me forcën në fakt në teren të pathyeshme izraelite. Në të vërtetë, angazhimi i vendeve të mëdha arabe në krahët e Palestinës, qoftë edhe politikisht apo lart qoftë ushtarakisht, do të bënte të pa kushtëzuar mbështetjen 100% amerikane në zonë dhe ato luftani, ato aeroplan mbajtëse që janë aty do të ishin aktive dhe jo thjesht mbikëqyrëse. Atë gojë si e parashikon, jemi në edhe fundit dinamikën e këtij konflikti. A mund të ketë një natyrë, po themi, është gjithmonë ka mjaftueshëm eksploziv për të krijuar një ballafaqim gjeopolitik në rrafshin e luftës edhe më gjerë? Jo, apo do të jetë është e rrethuar dhe mbytet aty? Jo, unë mendoj që të gjithë aktorët, pra kryesisht Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimi po mundohen që ta mbajnë të mbyllur midis Palestinës dhe Izraelit, ta mbajnë të mbyllur vetëm aty dhe mos ta hapin këtë. Jo, unë këtë e di, këtë e kupton që ata po do të vazhdojnë të qëndrojnë aty. Do qëndrojnë aty për arsye se Shteti Izraeli nuk ka, pra, po ta shohim, duhet ta shohim, nuk ka aktualisht kapacitete ushtarake të tilla për ta hapur këtë konflikt, pra për të bërë një konflikt të njëkohësisht për të luftuar kundër Sirisë, kundër Egjiptit, kundër Libanit, pra me Hezbollah dhe kundër Hamasit. Çka ka ndodhur që është? Çka ka ndodhur që është dobësuar, që është dobësuar Izraeli apo ja forcuar këto vende? Në këto vitet e fundit, pra që pas vitit 2012, që kanë filluar intifadat, pra vitin 2008, e kryesisht deri këtej, ushtria izraelite është përpjekur dhe ka luftuar me gur me palestinezët. Dhe po të shohësh edhe aktualisht vrasjet ose plagosit e ushtrisë izraelite të cilat i japin shef vetëm duke parë gradat e tyre, pra mund të shohësh kapiten në moshën 20 vjeçare. Është e pamundur që të arrijë një kapiten në moshën 20 vjeçare në çdo ushtri të rregullt të NATO-s. Mund të shohësh nën oficer të niveleve të ndryshme të moshave 18 vjeçare, 17 vjeçare. Pra, do të thonë që ushtria e tyre nuk është ajo ushtri izraelite që ka qenë vitin 1967. Pra, këtë ta harrojmë, ka ndryshuar totalisht edhe struktura e saj. Dhe doja thosha edhe që tha pa koloneli, edhe në rrimin e Gazës, pra në veri të Gazës nuk e ka totalisht në kontroll. Pra tregon që Hamasi është nuk ka mundur të arrijë asnjë objektiv as strategjik, as operacional dhe as taktik. Vetëm para 3 ditësh në përpjekjet që ka bërë Hamasi me organizatën me Shin Betin, Shin Beti është shërbimi sekret izraelit, i cili kishte dërguar një njësi për në bazë të njëftë për të marrë. Shin Beti që mos ngatrojn. Shin Beti është shërbimi sekret civil. I ushtrisë. Jo, Shin Beti është shërbimi sekret civil. Mosadi është civil. Mosadi është civil, Shin Beti është ushtrisë e diun. Me jetë, ta shoh. Mosadi është shërbimi sekret i jashtëm xhe. Po pra, kështu po. Shabaku është brenda. CIA më fjalë. CIA. Shabaku është FBI. Dhe partia e Bege kanë arritur që të zënë izraelitëve 3 pjesëtar të kësaj njësie dhe të 3 pjesëtar të kësaj njësie ishin mercenarë dhe nuk ishin izraelitë. Qartë. Pra, se të është ndoshta dhe, pra, dhe Izraelit... Edhe Izraeli është duke përdorur... Janë të raskapitur nga kjo luftë... Absolutisht, është një luftë e cila po zgjatë, është një luftë e cila ka që kanë ka filluar existencën në luftë. Ata po luftojnë që kur, por ama kemi një problem të madhë, që nuk mund të justifikë. Shikoni, para disa një muaj, para një muaj ose dy muaj, Ministria Jashtme e Izraelit kanë nxjerrë një listë interesante. Kanë nxjerrë një listë të vitit nga viti 2000 deri në tetor të vitit 2014, në 2023, kur ndodhi sulmi i Hamasit, të vrasjeve që ka bërë Hamasi dhe Xhihadi Islamik ndaj izraelitëve. Dhe thotë numri të vrarëve nga Xhihadi Islamik dhe nga Hamasi është 1340 veta. Izraelit. Shumica e tyre ishin pa autor, por policia izraelite ja ka dhënë Hamasit. Ndërsa, në këtë të njëjtën periudhë, të vrarë nga Izraeli, palestinezët ishin 7400. Dhe dalja e kësaj nga Ministria Jashtme është çudi e madhe, sepse dalja e kësaj liste nga vetë Ministria Jashtme pra tregon luftën e brendshme politike që ekziston aktualisht në Izrael. Për gjykimin tim, Bibi Netanyahu është duke e diskredituar totalisht Izraelin dhe duke i dhënë atij një pasqyrë, megjithatë nuk është një pasqyrë që asnjë izraelit i vërtet nuk do ta ndonjë. Po unë jam me mendimin që do të mbetet aty dhe nuk do të shpërndahet konflikti. Atë, kjo është pyetja. Pra, është ka rrezik shpërndarje kjo konflikt apo siç tha Gozhe do të mbetet aty? Më duhet të pranoj sipas gjykimit tim skenarin pesimist që aty nuk ka zgjidhje, as nuk ka për të patur zgjidhje të paktën në momentin në horizontin e dukshëm, për arsye se edhe zgjidhja me dy shtete tashmë është krejtësisht e pamundur në teren.
Pra po të zbresësh në teren, nuk ka mundësi praktike për të bërë zgjidhje me dy shtete. E para. E dyta është vendimi i Izraelit cili do të jetë. Një sekond, vetëm ta mbaroj. Vendimi i Izraelit për të shkuar me rrymën e Netanyahu's do të shkojë drejt një shkuar apo një vendimi të vetëdijshëm të Izraelit për të vetvrarë, pra linja e Netanyahu's e çon drejt një shpërthimi sepse Netanyahu ka edhe problemet e brendshme politike, ka dhe kalkulimet e tij të brendshme politike, për cilat ka 100.000 deri në 150.000 veta një herë në javë protesta në Tel Aviv, ka dhe projeksionin e linjës tjetër e cila është për një marrëveshje e cila nuk dihet se cila mund të jetë formula e saj. Pasi kemi dy projekte brenda vet Izraelit. Izraeli në vetvete është i qartë. Nuk është i qartë se çfarë don dhe është projekti Netanyahu i cili shkon drejt eskalimit me hartën në kokën e tij të Izraelit të madh dhe një përplasje masive duke konsideruar. Ne dy bini dakord, më falni, ka... bini dakord në faktin që nuk hapet konflikti. Konflikti është jo nuk hapet. Është i rrethuar. Dua një kundërshtim, vetëm një kundërshtim. Me një mur të zjarr. Po, kur tha që nuk mund të implementohet dy shtete. Unë them që mund të implementohet dhe është implementuar. Zero mundësi. Kemi, atëre, kemi një fakt. Në vitin 2004, në vitin 2004, hartat këtu se jo, nuk, po, nuk, në vitin 2004, nuk e mbroj dot. Të lutem, në vitin 2004, në vitin 2004, Ariel Sharoni, në vitin 2004, Ariel Sharoni ishte kryeministër i Izraelit dhe vendosi në mënyrë të njëanshme, pa ndikimin e Perëndimit, pa ndikimin e akujt, që të tërhiqte të gjitha kolonitë e ndërtuara në rripin e Gazës, në kufi dhe i hoqi. Pra i hoqi me dhunë policore, po i hoqi. Njëta gjë mund ndodhi edhe sot. Pra është vendim marrë politike që mund ta bëjnë një dhe sekund, të shkohet. Një sekund, në rast se gjithë perëndimi shkon drejt saj, drejt njohjes të tyre dy shteteve dhe unë nuk them prandaj të është të vogël për të për të bërë dhe bëhet. Po të kishim mundësi hartash kështu, do ta harta, do ta shkojë. Rezoluta e kombeve të bashkuara zgjidhen me dy shtete është tërheqja e Izraelit te kufit e qershorit të 1967-s me kryeqytet. Po këtu është edhe problemi. Po këtu është edhe problemi. Të gjitha këto territore janë të banuara nga kolonë hebrejke. Dhe është e pamundur praktikisht. Si thash, këto kolonë mund të lëvizin. Këto kolonë, siç kanë lëvizur, siç kanë ardhur mund të ku do t'i çojë? Andaj nga kanë ardhur. Problemi është se Netanyahu ka problem, do të marr banorët e Gazës, do t'i hedh në Gadishën e Sinajit dhe Bregun Perëndimor do t'i çojë në Akaba, pra në Jordani, në qoftë se linja Netanyahu's që po vendos në vështirësi Washingtoni në këtë moment, do të vazhdoj, do të jemi përballë një skenari, dhe në qoftë se do të vijë Yair Lapidi, shefi i opozitës, bashkë me ligjen e tij tjetër, do të shkojmë drejt një formule e cila sigurisht nuk ka për të qenë zgjidhja me dy shtete. Do të jetë një formulë. Në rast se do të kemi, në rast se do të kemi një ndryshim të kryeministrit, domethënë do të kemi ndërprerje të luftimeve. Pra ndryshimi i kryeministrit vjen me zgjedhje dhe zgjedhje do thot ndërprerje të luftimeve. Pra në rast se arrihet ndërprerje të luftimeve, do të thot fillojmë të bisedojmë. Do të shkojmë drejt një tentative për një formulë, por jo me bisedime, po pra duhet parë edhe kjo njofja që kanë bërë këto tre shtete europiane. Cilat që janë kë skenari pesimist? Po pra, njofja që kanë bërë këto tre shtete europiane, në cilët kufi e kanë njofur këto dy shtete? Palestinën. Sipas konventave ndërkombëtare zoti Guxhaj ka shtet mund të njihet shteti pa përcaktuar kufit, mund të njihet shteti dhe më vonë mund të njihen kufit pasi të përcaktohen. Po janë përcaktuar një herë kufit sipas rezolutës OKB. Konventat e organizatës kombe të bashkuara janë përcaktuar një herë. Ishte ra parë që më ndodh që jam dakord me të dy. Pra, jo, jam dakord me dy, më se jeni komplet ju dakord me njërin. Dhe jo, Lore, ne jemi dakord me jeni vetëm, kundër. Ne jemi vetëm 30 sekonda dhe unë të jem pjesë e dakordësisë dhe mos dakordësisë. Pra, normalisht, vullneti politik bën çuditëra. Dhe këtu jam me Goxhen, që praktikisht, nëse do ketë një vullnet brenda Izraelit, të kërkonte majorancë paqe, sepse ai është një popull vetëm nëse ka vullnet Washingtonzhi. Pra, brenda në, pra, në Izrael e pati Clintoni, po jo e pati se ç'a gjeti këtë më dëmonë pak me emrin atij. Po e vran pra. Në sa karabine. Po e vran pra, isha, sepse po vinin drejt paqes, pra drejt. Po edhe Arafati u helmua. Një sekond pra, për këtë po them, pra nuk po them që s'ke të drejt. Po them që ekzistojnë dy skenare paralel. Një skenar që një vullnet i fuqishëm politik, i cili po kupton që kjo luftë e vazhdueshme por vetëm të vrarë dhe pas siguri, pra nuk më poshtë ka as Hamasi, as zhduket Siria, as zhduket Libani, as nuk krijohet Izraeli i madh, sepse kështu që kanë raporti forca. Vetëm nëse ndodh një luftë shfarose bërthamore, gjë që nuk e lejon. Së mundur atje luftë. Nuk është. Dhe jam dakord pra. Pra, por nga ana tjetër, situata është kaq e ngatruar saqë zgjidhja është
duket në kufitet pamundurës. Ajo është që thash. Në rregull, pra, unë prandaj thash bie dakord me të dyja. Për ta mbyllur këtë mosdakordësi të dakordsuar, thosë një gjykim, do mbetet i mbyllur ky konflikt apo ka rrezikshmëri të ketë rrjedhje gjeopolitike për masave më të mëdha se çështi koncentruar aty. Unë jam i mendimit që ky konflikt nuk do të përshkallëzohet në rajon, por nuk do të ketë zgjidhje afatmesme për sa kohë që në detyrën e kryeministit do jetë Netanyahu, i cili e ka ngritur karrierën e tij 30 vjeçare në konfliktin me Palestinën dhe në retorikën e ashpër me Iranin dhe grupet mbështetëse të Iranit në Liban, Siria dhe kudo që ndodhet. Dhe një fundi që unë do të them, se unë ndjova me shumë vëmendje, në politikë asgjë nuk është e pamundur. Qartë. Absolutisht. Okay, faleminderit Kornel Toci, faleminderit zoti Spani, faleminderit Goxhaj. Faleminderit. Kjo ishte pjesa e parë e emisionit 360 gradë, por në pjesën e dytë do merremi me hallet e shtëpisë tonë. Në fakt do merremi me vrasjet misterioze dhe të cilat kanë ngelur pa u zgjidhur ose pa u zbardhur, megjithse nën zë shumica e njerëzve që kanë ekspertizë me këtë gjë i dinë kush janë autorët dhe pse u vran viktimat, por ndoshta nëse këto spaku po i nxjerr gjithmonë më tepër në dritë, do të rishkruhet një pjesë e historisë moderne shqiptare, sepse mekanizmat eliminues të këtyre personave dhe lobet që kanë qenë mbrapa, jo ato jo thjesht njerëzit që kanë shkelur këmbën, por lobet që kanë urdhëruar vrasjet janë ende në xhiro, janë ende pjesë ndoshta edhe e klasës politike shqiptare. Prandaj, mbas publicitetit, qëndroni me ne. Publicitet.